Më jetë të këtu mua të drejtë. Nuk ke njoftim, zotri. Nuk ke njoftim. Ky është lajmërim. Njoftimin e dieshëm. Në bazë të këtij njoftimi. Ti duhet më japësh lajmërimin 10 ditë para. Mbas 10 ditësh do të vish. Njoftimin, nuk ma ke dhënë atë çike di ore. Jo, duhet vulethat, nuk ma njef mu, nuk ma njef kush mua këtë të vetën gjykato. Nuk ma njef mua kush të. Po pra, po dua njoftimin, nuk dua vendimin unë. Atë që më dhjetë dhe që ike. Më si njoftimin, o zotri. Mbas 10 ditësh hajde prishe pastaj qose ne nuk jemi në rregull. Nuk më ke bën njoftim. Po jam i zoti. Dje, më solle njoftimi për ta firmosur me datën 4/9/2021. Jo, Olia, më dha 1 minutë. Nuk ta firmosëm ikë? Bë detyrën që ta takon me ligj. Po detyrën. Ajo të ka dalë tani ke kanë të gjitha lajmet që ke pasur e parë punës, gjitha me datë. Edhe kjo tani që nuk sjell njoftim. Ai është njoftim dorazi. Si dorazi, si. Kur ka dorazi? O, zotri, qa po thua? Vjen njoftimi, pastaj vjen vendimi.